Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit DTV Media, mirë se vini në Info D. Paga minimale, edhe pse është rritur në 425 euro prej janarit të këtij viti, po vazhdon të mos respektohet aq sa duhet, e sidomos edhe nga institucionet qeveritare, pra nga punëtorët e sektorit privat. Sigurisht, sidomos edhe për punëtorët teknik dhe ata të sigurimit. Këtë e ka deklaruar dhe sot kryetari i Federatës së Sindikatës së Punëtorëve të Pavor të sektorit privat, Jusuf Azemi, i cili ka thënë se edhe në dikasterit qeveritare ky vendim i qeverisë nuk po respektohet. Po ashtu çmimet vazhdojnë të rriten dhe inflacioni po ashtu, çka e ka bërë të vështirë jashtëzakonisht jetën e qytetarëve me ngritjen e çmimeve. Do të flasim pikërisht për këtë çështje me Jusuf Azemin, pra kryetarin e Sindikatës së Punëtorëve të Pavor të sektorit privat, por së pari ju ftoj që të ndiqni lajmet kryesore të ditës. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, e po ashtu dhe partitë politike, do të presin deri më 31 mars, kur pritet vendimi i gjykatës kushtetuese rreth dekretit për shpërndarjen e kuvendit. As presidentja Osmani nuk mund të shpallë zgjedhjet, e as kuvendi nuk mund të zhvilloj punën, pas vendimit të gjykatës kushtetuese që të vendos mas të përkohshme deri më 31 mars. Gjykata vendosi një zëri të caktoj ex officio edhe sipas kërkesës së parashtruesit të kërkesës masën e përkohshme, me të cilën ndalohet çdo veprim i presidentes së Republikës Kosovës në lidhje me dekretin e 6 marsit 2026, si dhe të ndalojë çdo veprim të kuvendit të Republikës së Kosovës. Në kozgjatjen e përcaktuar sipas pikës 2 të këtij vendimi, të urdhëroi që masa e përkohshme hyjë në fuqi më 9 mars 2026. Në kozgjatje deri më 31 mars 2026, thuhet në njoftimin e kushtetuesës të hënën në mbrëmje. Vendosja e masës së përkohshme nga gjykata kushtetuese për dekretin për shpërndarjen e kuvendit nuk paragjykon epilogun përfundimtar të procesit, vlerëson avukati Ardian Bajraktari. Sipas tij, edhe në të kaluarën ka pasur raste kur gjykata kushtetuese ka vendosur masë të përkohshme, por në fund ka konstatuar se akti i kontestuar ka qenë në përputhje me Kushtetutën e Kosovës. Vendosja masës së përkohshme në asnjë variant nuk e paragjykon epilogun e këtij procesi, sepse edhe në të kaluarën ka pas raste ku për shembull në rastin e dekretit qeverisë Hoti si njihej, po ashtu ka pas masë të përkohshme, mirë po në fund të procesit gjykata ka konstatuar që dekreti ka qenë në pajtim me Kushtetutën. Mbetet të shihet se si do të qaset gjykata kushtetuese kësaj çështje, sepse vlen theksohet fakti që sipas nivelit 86 paragrafi 2 të Kushtetutës është e përcaktuar me qartë që zgjedhja e presidentit duhet bëhet jo më vonë se 30 ditë para përfundimit të mandatit të presidentit, përkatësisht presidentit aktuale, mirë po që dispozita në rastin konkret është e heshtur dhe përrjedhoi vlen theksohet fakti që brenda këtij mandati, brenda kësaj periudhe, së paku ka filluar në kuptimin formal procedura, pastaj mbetet gjykatës në rast se mbi bazën e interpretimit në mënyrë sistemore të dispozitave kushtetuese, në rast se e vlerëson të arsyeshme dhe të bazuar faktin që ta rikthejë çështjen dhe eventualisht të vazhdohet ky afati 60 ditor deri në shtarrimin e të njëjtit, në mënyrë që pastaj të shkohet në zgjedhje, sepse për fat keq gjykata kushtetuese është bërë adresa vetme e politikanëve tanë të cilët dështojnë që të cilën në mënyrë normale, që të bëjnë kompromise, që të bëjnë marrëveshje tipike politike, edhe për këtë arsye tashmë edhe nënkuptohet që të gjitha bllokadat do t'i zgjidh gjykata kushtetuese. Ky është një delegim i kompetencave politike drejt kësaj gjykate dhe është shumë zgënjyese që partitë politike, liderët politik nuk e kanë as vullnetin më të vogël, as guximin, as dijen që me sjellje politike, me kulturë politike të i kalojnë këto blokada dhe që Kosovës të mos i kushtojnë precedentet
kaq shtrenjtë, me kaq shumë blokada, me kaq shumë pengesa dhe me dëme shumë dimensionale në politikë, në ekonomi, si në aspektin e brendshëm ashtu edhe në ato të jashtëm. Pas dorëheqjes së Haxhi Avdylit, edhe antari i kryesisë qendrore të partisë Guxo, Kujtim Hajdaj, ka njoftuar se ka vendosur të pezulloj për një kohë të pasaktuar aktivitetin e tij politik brenda kësaj partie. Ai ka bërë të ditur se vendimi lidhet me mbështetjen që ai ka dhënë publikisht presidentes së Kosovës, Vjosa Osmanit, por edhe me disa rrethana të tjera që sipas tij janë krijuar në raport me udhëheqjen e partisë. Duke qenë se unë kam dalë publikisht në mbështetje të Vjosa Osmanit për presidente dhe duke u bazuar në disa rrethana tjera që mu janë krijuar në raport me udhëheqjen e partisë Guxo, që nuk dua ti komentoj këtu, ka marrë vendim për një kohë të pasaktuar që të pushoj aktivitetin tim politik në kuadër të partisë Guxo, si antari i kryesisë qendrore dhe si koordinatori i saj jashtë Kosovës, ka shkruar Hajdaj në Facebook. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka pritur në takim ambasadorin e Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë, Jonathan Hargreaves, me të cilën kanë diskutuar për zhvillimet e fundit politike në vend. Presidentja shprehu mirënjohjen për mbështetjen e vazhdueshme të Mbretërisë së Bashkuar për Kosovën dhe popullin tonë. Ajo theksoi për kushtimin e vazhdueshëm të Kosovës për të thelluar bashkëpunimin me Mbretërinë e Bashkuar dhe për të hapur kapituj të ri të partneritetit që kontribuojnë në ardhjen e objektivave të përbashkëta, thuhet në njoftimin e presidencës. Punëtorët e sigurimit fizik dhe punëtorët teknik të cilët punojnë në objektin e Ministrisë së Punës ku qëndron ministri Andin Hoti kanë marrë pagë më të vogël se sa paga minimale që ka ndryshuar nga 1 janari 2026 sipas vendimit të qeverisë. Kështu ka bërë të ditur kryetari i sindikatës së pavarur të sektorit privat të Kosovës Jusuf Azemi, edhe aty ku punëtorët duhet të gjejnë mbështetje dhe drejtësi, ligji nuk po zbatohet. Këta punëtorë janë ankuar se pagat e muajit janar i kanë marrë pa rritje dhe jo sipas vendimit në fuqi, pra nën pagën minimale. Sot është data 10 mars dhe këta punëtorë ende nuk i kanë marrë pagat e tyre për muajin shkurt, që sipas të gjitha gjasave do t'ju ofrohet e njëjta pagë, ka shkruar Azemi në rrjetin social Facebook. Paga minimale, e cila ka qenë 350 euro, është rritur në 2 faza, fillimisht në 425 euro bruto në janar 2026, ndërsa në korrik do të bëhet 500 euro bruto në muaj për të gjithë punëtorët me orarë të plotë. Inspektorati Qendror i Mbikëqyrjes së Tregut që vepron në kuadër të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë, Tregtisë dhe Inovacionit bëri të ditur se po zhvillon mbikëqyrje intenzive në tregun e derivateve të naftës për zbatimin e vendimit për rregullimin e përkohshëm të çmimeve. Sipas njoftimit, kontrollet po realizohen në kuadër të monitorimit të vazhdueshëm të tregut dhe lidhen me zbatimin e vendimit për rregullimin e përkohshëm të çmimeve dhe caktimin e masave të tjera mbrojtëse të nënshkruara nga Ministria Mimoza Kusari Lila me 4 mars 2026. Sipas të dhënave zyrtare nga evidencat e doganës së Kosovës, çmimi mesatar i importit për derivatet e naftës gjatë ditës së hënë 9 mars 2026 ka qenë 1,44 euro për litër për naftë dhe 1,17 euro për litër për benzinë. Ndërkohë, bazuar në monitorimin e tregut vendor, nga dita e shtunë deri tani, çmimet e ekspozuara për konsumatorët në pikat e shitjes me pakicë variojnë nga 1,44 euro deri në 1,55 euro për litër për naftë, ndërsa për benzinë nga 1,26 deri në 1,31 euro për litër, thuhet në njoftimin e ministrisë. Koordinatori i Komisionit Qeveritar për persona të zhdukur Kushtrim Gara ka bërë të ditur se janë duke vazhduar gërmimet në Rahovec për gjetjen edhe të mbetjeve tjera mortore, të cilat dyshohen se i përkasin luftës së fundit në Kosovë. Gjatë gërmimeve që janë kryer dje, po ashtu është hasur në mbetje mortore që potencialisht i përkasin një viktime ose një individi, po edhe kjo do të përcaktohet vetëm pasi të përfundojnë të gjitha procedurat e ekzaminimit mjekoligjor në kuptim të identifikimit përmes analizës së ADN-s, po vazhdojmë me gërmime edhe sot dhe ditët në vijim deri në trajtimin e plotë të gjitha hapësirës, tani me të shënuar si zonë me interes, tha ai. Realisht, siç e kem bërë publik ose të njohur për publikun, ne jemi rikthyer në lokacionin, po e quaj siç e kam në domethënë komunikimin
mes banorëve të Rahovec dhe në zonat katastrale është regjistruar për lokacionin Përzhina në Rahovec, pra ndalë qytetit Rahovecit afër varrezave të qytetit, më saktësisht afër varrezave të dëshmorëve. Këtë lokacion jemi rikthyer me datë 4 mars, me që gërmimet që kemi filluar në fund të vitit të kaluar, po gjatë vitit 2025, për shkak të kushteve të papërshtatshme të motit, po edhe për shkak nevojës ose domosdoshmërisht për të rivlerësuar gjithë dokumentacionin e mundshëm me Në Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës u mbaj një ligjërat nga profesori dhe akademiku shqiptar Arben Markoqi me temë nanobiosensorët si gjenerata e ardhshme e pajisjes së diagnostifikuese për shëndetin global. Profesori Markoqi prezantoi zhvillimet më të fundit në fushën e nanoteknologjisë dhe rolin që nanobiosensorët pritet të kenë në diagnostifikimin e sëmundjeve. Ai theksoi se këto pajisje përfaqësojnë një hap të rëndësishëm drejt diagnostifikimit më të shpejtë, më të saktë dhe më të përballueshëm për sistemet shëndetësore në mbar botën. Lidhe me nanobiosensorët si pajisje e gjeneratës së re me shumë interes për fushën e diagnostikimeve për shëndetin global. Kur themi për shëndetin global, kam parasysh jo vetëm shëndetin e njerëzve, por edhe natyrës, sepse shëndeti i njerëzve është shumë i lidhur dhe me shëndetin, cilësinë që ka mjedisi ku jetojmë. Është konsiderohet teknologjia e shekullit, është një fushë e cila ka të bëjë me, është një shkencë pra dhe teknologji që ka të bëjë me studimet dhe dimensionet shumë të vogla, nga 1 deri në 10 nanometra. Një studius me reputacion të lartë ndërkombëtar në fushën e nanoshkencës, nanoteknologjisë dhe biosensorëve në Institutin Katalian të Nanoshkencës dhe Nanoteknologjisë në Barcelonë të Spanjës. Kjo temë përfshin lëmin aktualisht më të avancuara multidisiplinare të shkencës ku ndërlidhen nanoteknologjia, kimia, biologjia dhe teknologjitë e avancuara për diagnostifikimin e shëndetit global. Shikuesnderuar, pas këtij bloku të lajmeve tani është koha për bisedën të cilën do ta realizojmë në një lidhje direkte me Jusuf Azemin, siç ju paralajmërova më parë. Zoti Azemi, përshëndetje. Përshëndetje për ju dhe shoqërues të juaj. Zoti Azemi, sot edhe ju me një mand të një postimi e deklaruat që paga minimale ose vendimi i qeverisë për pagën minimale nuk po respektohet e aq më tepër në digasteret qeveritare, pra nga vetë qeveria. Mund ta thoni se sa po respektohet ky vendim i qeverisë për ngritjen e pagës minimale nga 350 në 425 euro deri në korrekt kur atëherë pritet të bëhet 500 euro? Realisht mund të themi se të lashet e punëtorëve të sektorit privat Kosovës, në veçati atyre punëtorëve që përmes kompanive të tyre kanë marrëdhënie kontraktuale me institucione shtetërore, është jashtëzakonisht një problem shumë i madh. Kryesisht 90% të rasteve të punëtorëve të kësaj kategorie nuk janë duke marrë pagën adekuate që është vendimi i kryeministrit të Kosovës. Ne për çdo ditë jemi në terren dhe normal që jemi duke i adresuar këto probleme me pagat që marrin nën pagën minimale që i bie që paga neto e këtyre punëtorëve nuk guxon të jetë ndër 390 euro, sepse ajo ju e dini që është bruto është 425 euro. Ajo që neve na ka rënë në sy dhe sot ka qenë më e rënda është ajo që vetë aty ku Ministria e Punës me mekanizmat e vetë është e obliguar që ta ruajë të drejtën e punëtorëve edhe në sektor privat, edhe në sektor publik, ka qenë zhgënjyese lajmi informacioni se këta punëtorë kanë marrë pagë minimale për muajin janar, aq më keq edhe për muajin shkurt si mazita gjasa do të jetë po e njëjta pagë. Hala më e rëndë është ajo se ne sot jemi faktisht data 10 përfundoi dhe këta punëtorë ende nuk i kanë marrë pagat e tyre. Problem me paga përpas atyre që janë nën pagën minimale, problem vetë janë sepse në pjesë bukur të madhe të spitaleve në nivel të Kosovës edhe sot nuk janë bërë pagesat që
realisht të dashtë të kryen me të pesën, dihet që çdo muaj e ka vlerën e vet, por tani kur dihet që jemi në muajin e Ramazanit dhe familjet tona zakonisht në tryezën e tyre dëshirojnë që të shtojnë pak më mirë se sa herë tjera, këtyre punëtorëve pye mungon kjo sepse institucionet shtetërore përkundër asaj që ju dini që buxheti i Republikës Kosovës është i aprovuar dhe mjetet të dashta alokohen në komunikim me kompanitë private lidhur me vonesat e pagave, ata janë drejtuar se institucionet për cilat kryejnë shërbime nuk i kanë alokuar mjetet dhe këta pastaj t'i alokojnë tek punëtorët. Po, zoti Azemi, pse po ndodh kjo, sidomos tek institucionet e Kosovës, kjo mos respektimi i vendimit të qeverisë? A keni informacione se cili është arsyeja që nuk po apagujnë? A mund të ketë dorë edhe që, si më thonë, ministria të cilat e kontraktojnë një kompani për ta bërë sigurimin apo edhe për punë të tjera për cilat ajo kompani nuk i pagunë në bazë të vendimit të qeverisë? Shiqoni, pjesën më të madhe kompanitë paguajnë në bazë asaj në çfarë shumë ja alokon mjetet, shembull Ministritë për Kace. Në këtë rast nuk janë fajtor pronarët e kompanive, por në këtë rast fajtor janë institucionet për cilat ato kryejnë shërbime. Domethënë, jo, nuk janë fajtor pronarët e kompanive, janë institucionet, po themi shtetërore. Mos harroj edhe diçka. Ne normal që jemi duke listuar gjitha këto kompani, por nuk dua në farforme t'ja humbi edhe mundin inspektoratit të punës, i cili sot, po themi dikon rreth orës 3, na është thirrë zyrtarisht dhe na është thonë që na i dërgon të gjitha kompanitë që nuk i kanë paguar pagat konform ligjit pagës minimale, dhe sigurisht se ne deri nesër jemi duke i grumbulluar gjitha kompanitë që i kemi dhe nesër do t'ju afrojmë inspektoratit punës që e kanë kërkuar listën që cilat kompani nuk janë duke e respektuar këtë vendim. Andaj, unë i thrasi edhe punëtorët e kompanive të cilët në normal që në punë të mbilojmë gjitha, që në mënyrë anonime më shkruajnë muaj, dhe mua nuk më intereson se cili emër është që po më shkruan për kompaninë që nuk është ka bo pagesën minimale ashtu si duhet, dhe ne normal që t'ja listojmë dhe t'ja afrojmë inspektoratit punës këtë listë sepse ajo vetë ka kërkuar. Po, cila është obligimi i dikastereve qeveritare, themi, ose edhe i komunave, sepse keni pas më herët që keni raportuar edhe komunat se cilat nuk po i respektojnë këtë vendim. Kush do të merret me ministritë? Shqipëni, une do më thonë me përjashtim të neglizhencës, me përjashtim të jo seriozitetit nuk shoh pengesë këtu, sepse po mos ta kishmi pas të aprovuar buxhetin e Kosovës, kishmi mujt me thonë se ka pengesa teknike, por tani faktisht buxheti është i ndamë dhe secila ministri e ka marrë buxhetin e vetë dhe tani mos i alokoj mjetet, unë e konsideroj që kjo është një shkelje e të drejtave edhe njerëzore, edhe të drejtave punëtore, sepse gjithherë po nisim nga jo, këta njerëz të cilët duhet t'i alokojnë, t'i përcjellin mjetet, ata për veti kanë mjetet mjaftueshme dhe ata nuk e dinë që mund të mendojnë që në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit familjarët ndoshta duhet të hyjnë bashkë, patjetër sepse para mendojnë domosdoshmë çka do të thotë 6 ditë të vënohet paga, edhe sikur të kishmi këto paga jashtëzakonisht shumë të mëdha. Është një papërgjegjësi, është një diçka që unë e tham njerëzit tonë, ne kemi zgjedhur këta njerëz, këta janë njerëzit tonë, ju lutemi keni kujdes sepse ata për cilin ne po i zgjedhmi nuk po punojnë dhe nuk po kontribuojnë edhe në aspekt minimal që gjendja jonë spaku të përmirësohet me ato kushte dhe mundësitë që i kemi. Po, zoti Azemi, a keni të shifra ju si sindikat, sa është numri i punëtorëve që punojnë me pagë minimale dhe sa themi që mujnë me ja dalë me këtë pagë minimale e shto kësaj kur edhe nuk ju del edhe me ku, por edhe aq sa është vendimi i qeverisë i fundit me 425 euro bruto. Në këtë formë që kemi, do më thonë, gjithherë po flasim për punëtor publiko-privat që i quajmë ne, janë dikon rreth 10.000. Një pjesë bukur e madhe është shumë normale që paga veç është rrit, nuk ka dilemë konform pagës minimale, por tani edhe aty ku është rrit kjo pagë minimale,
po flas gjithherë për kompani që kryejnë shërbime për institucionet, tani vetëm ende nuk janë alokuar mjetet. Ne kemi pasur një thirrje jashtëzakonisht shumë të mëdha nga punëtorët sepse në farë forme kanë mbetur pa mjetet e tyre dhe nuk po kam asnjë arsye që t'ua shpjegoj punëtorë nëse i thuhet ti që po paret janë, por njerëzit kompetent nuk po e kryejnë shërbimin e vet. Kjo është diçka për të çuditur dhe çka mund të themi ne më shumë. Njerëzit nuk janë serioz, nuk janë po them ata të cilët duhet kryejnë shërbime për persona që duhet. Nëse e marrëmi se sa nuk po respektohet vendimi i pagës minimale, ne mund të themi se dikon rreth 1500 punëtorë në Kosovë mund të jenë ata të cilët nuk po e marrin pagën konform vendimit. Po të kuptohemi edhe diçka. Paga minimale nuk guxon të jetë pagë minimale që të paguhet për punëtorë, sepse paga minimale guxon të jetë vetëm kur kompanitë në farë forme janë në falimin e mësipër dhe kur ka ndonjë fatkeqësi natyrore në shtet, përndryshe paga minimale nuk guxon të jetë aq minimale. Ajo duhet të jetë më e madhe se sa ajo minimale. Se çka bojnë punëtorët me një pagë, po them tash që paramendojeni edhe sot kur po flasmi punëtorët sektorit privat Kosovës ka që kanë marrë pagë 239 euro. Ka punëtorë që kanë marrë pagë 350 euro, po flas gjithherë në pagën minimale, po sikur ta merr edhe pagën minimale 391 euro, paramendojeni ju që në farë forme as 10 euro nuk i kemi brenda ditës që t'i shpenzojmë, që minimumi duhet të jetë një krye familjar, duhet të ketë shpenzimet për 5 antar familjes. Pikërisht për këtë, zotja Azemi, sa mund ja dalin një familje ose një punëtor me një pagë 391 euro neto. Sa është e vështirë kjo për shpurtën e secilës familje kur e merr një pagë kaq të vogël, themi minimale, në këtë kohë kur kemi rritje të çmimeve jashtëzakonisht shumë, kur kemi ngritje edhe të tani të naftës, kemi edhe inflacionin. Sa është e vështirë t'ja dilet në muaj një familje me një pagë kaq të vogël? Une gjithherë tham me pagat që po i marrin nuk po na lën të jetojnë, po normal që nuk po na lën të vdesim. Paramendojeni, po themi kështu në farë formë, sepse ne kemi punëtorë që ndoshta nuk duhet t'i themi në këtë formë. Ne kemi punëtorë aq të kulturuar sa që nuk mundesh me marrë me mend. Paramendojeni ju një deputet i Parlamentit Kosovës që din që një vit e gjys jemi duke bërë pagesa për ta dhe ata jo që nuk kanë bërë punë, po ata kanë kriju shpenzime te i mase. Paramendojeni kur kuvendi i Kosovës në vend që këtë kategorit punëtorëve ta ndihmoj me aq fuqi sa ka, ata shkojnë dhe marrin asistent që nuk në farë forme nuk arsytojnë as pagën e vet, po ata duhet me pas asistent që të ndihmojnë në punët e tyre të përditshme në shtëpi po flas dhe këta punëtorë fatbarësisht unë jam i bindur që edhe ju jetoni në Kosovë dhe ju mund ta dini se çka mund të bëjnë një krye familjar me 391 euro. Jam shumë i bindur që po mos kishin qenë, po them mërgimtar dhe ndoshta po mos kishin qenë forma e hyrjes në kredi, ne vërtet nuk e di se si do të veprojmë, por megjithatë jeta është gjithsesi, jetojmë nga dita në ditë me një shpresë do të mirë, por që nga pas lufte deri me tash ne nuk kemi po asnjëherë një qeveri konkrete, serioze, e cila merret me problemet e punëtorëve të sektorit privat Kosovës, që spakut të mundohet që këtë gjendje tyre ta ngrit në një fazë paksa më të mirë. Paramendojeni ju, për shembull, është marrë vendim që paga të jetë jashtëzakonisht tepër e vogël, edhe ky vendim është marrë në të janshëm pa pëlqimin e sindikatës dhe edhe këtë vendim që qeveria e Kosovës e ka marrë nuk është duke zbatuar. Dhe çka mund të bëjmë ne? Domethënë mund të jetë një revolucion i punëtorëve me sindikat ose pa sindikat, sepse në çdo aspekt paga e vogël, paga e vanohet, nuk ka kontribute të arsyeshme, nuk ka stazh të punës, nuk ka transport, nuk ka ushqim dhe paramendojeni ju që me një pagë që marrim ne nuk mund të mbuloj shpenzimet e një personi, e lërë më ne të shqojmë dikon në shkollë ose të kryejmë disa shërbime tjera, larg qoftë secili prej nesh normal që ka smundje të antarët familjes dhe si të bëjmë ne me 390 euro.
Po, pikërisht e përmendet që asnjë qeveri thuj se nuk e ka pas seriozisht këtë çështje, por pse më mendoni që nuk po merren seriozisht çështjat e punëtorëve dhe pagave në vend, edhe apo bën kjo, si më thon, mos gatishmëri dhe mos seriozitet i qeverisë për të bërë diçka, për të ngritë pagat dhe mirëqenien e secilit qytetar i cili punon, apo ndikon kjo në ikjen e trive edhe zbrazjen e Kosovës, sepse ju e dini, zotja Azemi, që shumë punëtor po ikun jashtë, madje edhe ata të cilët janë nëpër vendet e punës që janë në sistemin do të punës në qeveri ose edhe në spitale ose edhe në vende tjera. Çdo punëtori ka vlerën e vet, çfarë do qoftaj, por megjithatë paramendojeni që në vit nga 2020-21 deri më tani ju dini që kanë ikë mbi 200.000 të rinje, nuk kanë ikë prej dëshirës, kanë ikë për shkak të, po themi, të kushte ekonomike sociale. Unë e kuptoj që ne nuk mund të jemi Zvicër, ama mund të jemi spakut, domthonë ata që jemi, dhe nëse kemi vendosur që duhet të jetë një pagë, hajde të nxorr prej korrigut 500 euro, ajo duhet zbatohet, spakut kjo minimale duhet zbatohet, por mos përgjegjësia. Paramendojeni ju, është një marrëveshje kolektive e cila i rregullon raportet mes punëdhënësit dhe punëmarrësit dhe qeverisë të Kosovës. Ne që nga viti 2017, përkundra asaj që ka premtuar edhe kjo qeveri dhe qeveri tjera, absolutisht fare nuk janë marrë me ta, dhe po e themi me gjërat më elementare, me kushtet më elementare të punëtorëve të sektorit privat të Kosovës, nuk është marrë asnjë qeveri edhe as kjo qeveri. Numri i të smurë në vend të tyre të punës, numri i vdekjeve në vendet e tyre të punës, mos gatishmëria që të ndihmohet tyre familjeve nga institucionet relevante që megjithatë shteti ka obligim edhe për punëtorët sektorit publik edhe privat, por megjithatë këta janë duke marrë me problemet veta të cilët në farë forme na kanë harruar neve, sepse dëshira e madhe për të ardhur në pushtet, gjitha mekanizmat tjerë kanë lënë mbrapa dhe unë mendoj që e kanë shkatruar këtë shtet. Realisht fuqia punëtore e sektorit privat të Kosovës nuk është ajo që ka qenë, sepse kjo fuqi punëtore është fuqi e moshuar dhe mendoj që ne kam thënë nëse vazhdojmë kështu edhe një 4-5 vjet, nuk kemi pas punëtor të sektorit privat të Kosovës në moshën 55 vjeçare. Që është jashtëzakonisht e dëmshme kjo. Zotja Azemi, sa po ndikon kriza politike edhe zgjedhjet e një pasjeshme, e thatë edhe ju, vitin e kaluar ka qenë totalisht një vit zgjedhor ku s'ka pas qeveri funksionale, s'ka pas kuvend funksional, dhe tani kemi sërish një krizë të re ku sërish pritet të shkohet në zgjedhje. Sa ndikon kjo në aspektin ekonomik të Kosovës edhe të varfërimit të qytetarëve në kuptimin e mos bërjes së shumë çështjeve të cilat do t'i bëj qeveria? Po kjo është jashtëzakonisht shumë e dëmshme, sepse në vend që Ministria përkatëse ta zonë, Ministria e Punës merret më përsafër me punëtor, me gjendjen e punëtorëve të sektorit privat të Kosovës, ajo në vend që merret me këtë çështje duhet merret me çështje të zgjedhjeve tash. Ne humbim në dy aspekte, sepse ministri nuk merr me kry obligimet e veta dhe në anën tjetër ne nuk e kemi një partner serioz që bisedojmë. Ne kemi pasur shumë takime me ministri të ndryshme, kryesisht për rregullimin e gjendjes punëtorëve të sektorit privat të Kosovës. Në moment kur kemi filluar dhe kemi qitë diçka në tavolinë që të shkojmë përpara, atë për një moment ka ardhur të çështja zgjedhje, normal që tani ministrat nuk kanë ndonjë kompetencë që për kërkesa reale të shtyjnë përpara duke u thënë gjithë ato se unë jam ministër vetëm detyrë dhe këtë çka pe kërkon jo nuk jam kompetent. Domthonë në këtë gjendje kemi më shumë se një vit e 2-3 muaj ditë që edhe kjo një mas shumë të madhe e ka rënduar pozitën e punëtorëve të sektorit privat të Kosovës. Mos flasim sepse realisht ne kemi hyrë dhe jemi duke bërë hulumtime të keqpërdorimeve edhe brenda institucioneve ku paguhen këta punëtorë të sektorit privat të Kosovës, por megjithatë për këto keqpërdorime normal që ne jemi në thithjen e argumenteve dhe besoj që brenda 2-3 javëve do dalim me keqpërdorime të cilat janë bërë jashtëzakonisht shumë të mëdha po them në kurrizën e punëtorëve të sektorit privat të Kosovës. Nëse ti don me vjedh një punëtor ku i merr 292 euro, unë nuk e di çka mund të presim diçka prej këtyre njerëzve tonë. Po, e kam një pyetje të fundit, zotja Azemi,
A keni tentu tani më të takoheni me ministrin e ri të punës Andin Hoti dhe si keni parë që është nda qeveria e punës ndryshe nga se ishte në mandatin e kaluar që ishte në kuadër të Ministrisë Financave dhe Transfereve. A është e mirë kjo ndarje dhe a prit një bashkëpunim me Hotin dhe ti marrë seriozisht kërkesat dhe shqetësimet e juaja në raport me gjendjen e punëtorëve të sektorit privat? Në rëndë mendoj që është bo mirë ndarja e Ministrisë Punës për Ministrisë Financa, sepse ka qenë ngarkuar dhe secila ministri mendoj që është ndoshta ndër ministrit më të ngarkuara me punë, dhe mendoj që është bo një punë shumë e mirë. A presmi të takohemi, po pikërisht po flasmi për të, sepse ne normal që ende nuk kemi bo një kërkesë që të takohemi me ministrin, sepse tani një parformi të mëhon, si mazë, po shihet që nuk kemi as parlament, por nuk kemi as qeveri. Dhe në momentin e parë, kur definohen qartë të sene, normal që ne, adresa e parë është ministri i punës, ne në të kalume nuk kemi bashkëpunu mirë me ministri i financa, shpresojmë që të kalojmë me cilën dhe qoftë ministri i punës që të vjenë, sepse alfa dhe omega, falni përpunëtor të sektorit privat Kosovës, është kjo ministri e cila kanalizan shumë çështje dhe i fut në binarët e vetë. Ne normal që nuk na intereson fare kush është çka është, ne me gjithë dëshirë të takohemi edhe me këtë ministër, por megjithatë bisedojmë, ne mund të bisedojmë vetë për diçka, po themi kështu të paparashikueshme, për ndryshe nuk mund të merrem vendime sepse nuk i ka kompetenca që duhet i ketë. Zoti Azemi, unë të falenderoj shumë që ishe sonte në InfoD dhe për lidhje direkte dhe gjitha këto informacione që i ndat me shikuesit tonë. Gjithë mirat për ju dhe shikuesit e juaj. Faleminderit shumë. Të ndëruar shikuesi, ne ka që kishim përgatitur person dhe faleminderit shumë që qëndruat me ne deri në këtë kohë. Unë ju përshëndes shumë deri nesër, bashkë mirupafshim.